Mama. Mama. Ek gjelma kërra. Hajde. Ek. Paloj edhe tani, mësit t'i palojsh, kime dalë për qatësës. Sa? Ndëriqës për hapa zauri. Sa? Shakive, akëzin. Kur përso më në birë flenj? S'po flenj? Së të ti, hajde flenj, zëtë një tashur, lave e në tjetë, ishe qime ka pulle të edhe edhe flenj, ka s'bukë sa nga. Po edhe unë e lajta. Po, lajte, kuj lajte ti? Parnat. Po, atnat. Shkove flenj të jorë ti pas taj dole. Po shka, po flenj, unë e normal. Kur s'ka thonë mi lau? Po, ja, po, lejt ti të fore, mos të më nashlu neve. Tu shku nga për kamera, jo t'u kajten. Qëse? Aha. Ti shko qana për kamerë, jo? Jo. Jo ke kamerët, po. Jo lutëm! Masë që ta shina të dynë finale, me t'kaupë, me davlë, unë edhe t'i djerë. Qa? Shtinë në burë, gëzimin. Qa? Se s'po qovët. Ta në mre që i jakë më lejë. Po e ka krimo. E ka krimo, se këshu është gjelë. Po shtinë që ta është burë. Bëma mu që e ti ndashti. Gëzem, 30 gjera në ovarë. O, fa, fa. Po bëja si gjiro. Si banë për në burgin. Në burg shtinë, o, sa? Në burg e të shtinë. Hetë se gjiro sa ti banë shtinë në burg. Po të thëjnë regjia shtinë. Po që tre herë. Se shtinjën e përqefin e kukuj në burg, kur kanë. Dje ketë. Shë. E, sa? Shë. Soma, soma, soma. Po që të gjelë, o. Ku, farajere, mi ka qëto. Që që shkojnë në trolla? Qera patën t'i këshirë. Qera patën t'i këshirë. Që e qera patën mi, e? Leja si t'kadrisë janë. Ku është janë t'kadrisë? I gjela, kur rije ti, që boja si kur t'kishin rohë portën në zemër, në guam kohën eron, në guam kuqë për ty. Po, shoqë. Jeta prap vazhdojnë. Shishalla vazhdojnë. Që mërë ma shpejt për gjumit? Se 3 kilo ujë ka me t'hev. Aaaa! Ja, hev? Veç hev dhe.